Keni vështirësi në lëndën e matematikës? Ne kemi një zgjidhje për ju. Ju vetëm na thoni kërkesën tuaj. Dëshironi të përmirësoni notën në këtë lëndë, të përgatiteni për provime apo të fitoni siguri në ushtrimet e vështira? Jemi këtu me ju. Ofrojmë mësim në grupe ose individual, shpjegime të qarta hap pas hapi, ushtrime praktike dhe materiale të përgatitura nga vetë mësuesit tanë, teste të vazhdueshme, informacion të përmbledhur dhe të dobishëm, mbështetje profesionale dhe morale nga mësuesit tanë. Rezultatet tona janë të dukshme që në seancat e para. Ne kemi ndihmuar shumë nxënës dhe studentë të përmirësojnë rezultatet e tyre. Ju ftojmë të na telefononi për të marrë një informacion më të detajuar.